7.000 të borë pastruese dhe fadroma po punojnë prej 2 ditësh për hapjen e të gjitha rrugve e të fshatrave të fushës të Maliqit. Kryetari bashkis, Gëzim Topçiu, i kontaktuar nga sot 7, tha se situata është e jetë e rënd pas rreshjeve të borës, por janë marrë të gjitha masat për të normalizuar situatën. Fillimisht, tha Mtej Topçiu, puna u përqendruar në hapjen e akseve rrugore që lidhin bashkinë me qendrat e njësive administrative dhe më pas dhe ato të fshatrave që lidhen me qendrat administrative. Është një punë e madhe, ka vijuar kryebashkiaku Topçiu, pas janë 81 fshatra të cilat kërkojnë ndërhyrje emergjente. Me këtë ritëm, puna ka mbyllur Topçiu deri në fundin e kësaj jave, situata do të jetë e normalizuar në të gjitha fshatrat, përfshi dhe ato të njësive administrative malore, aty ku dhe vështirësit janë shumë më të mëdha edhe për shkak të terrenit malor. Trashësia e të borës ka shkuar në 40 cm në qytetin e Maliqit deri në 1 m në fshatrat të Gorës.